Ich tja alltså i naturen, alltså i grusfuret, att man jävlar någon den. Jag tja alltså i naturen, lula, pipat lula. Jag tja att jag kanske mamma, att han är med på gifle fall. Sista dem kvittoet. Du när du kör så mycket. Kina hej, när stäpper med hanger på med pipa i nakon. Shum dashuri i nakon. Shum kina pos dash ni me njën e tjetrin. Se kina dita të ra qa o gjelëzia? Jo. Qpar? Ane kur vike këfori, na bike dhe rata. Ah! O, zëtë që gëzaj, isha. E mojnë men, mund dhe rata më pa qëllu, një kapuq pink, me lesh, edhe një, qa i thëjnë? Një shalë. O, zëtë në herin a knaqë, bashare. Si e vogël e mojnë men, e mojnë men se kur këna lu një erë më shepsa, se na jena 11.000. Edhe tash, në 11.000 kur lu shumë shepsa ishë më balë. Edhe një dita erë dhe dikush mësafir, gjallë qenke, gjallë. E një dita kërë kesh, ke dikush mësafir, këna lu më shepsa, edhe ta një une kom hinë gëpek të kërë tynë. Edhe ai Mercedes, apo dinë si Mercedesi që i ka drita që shtu ka të rrure, që ba qasi, e kom qelë gjupekin, kam hitë tinë zatë, mu kam shelë dera, unë të bërtit, o më të zofrime, o më të zofrime, sot dhe asoj dite, mutra ma ka pështu jetën, se kështu plasë, se vitë qaj jam ka po që i kam hitë atë në gjupek. O moderator të dashur, heqë qatë emër të fliqët. Edhe që shtë valaj njës, ty në herë fel, fel, i në kënaqë, ha, i në kënaqë. Atëra, s'kina di që është me gjelëzu, s'kina pasi nati me kërkanës. Heqë. Ty në herë e këtë dashni e madhe. Pasha rëp të përshëndes shumë atë shuqen tem. Vish përja përmen një emrin e shkur të Zejla. E përshëndes shumë. A mo kështës nga ka mungu njerës për shkull mu e kur gjon. Se nga këna bost një invalid luftes. Edhe a i shkë ki jashtë. Edhe të në nabike, se na e moj shumë ato, se ish shto i lendun pëj plumit, e kina moj të tha, hello, së ky, edhe për që ata, a i shkoj ke jasht nabike të isha, nabike në gjyra, kur këm posu në gjyra në shkull, hej, asit në gjyra cire të kështë, a ne pëshin keje, O, nësë jam këndete, po që kajmë pishinë. Edhe që shtë vëlla. E përshëndes Zejlën se ka një erë ma pa gujke, ka një freps. Kësha në më pushim gjatë. A në që shtë luna? Jo fort kështë rranë, po që shtë sa... Sa më dukë se jam dipa. A kënë gjyra jërgëvan? Jo, s'kam.
Unë nuk du më bë dulver. O njerëz, e këmë bo video në dënimit të Ilirionit. Jam shku të lu, pa të Morica, e ja vejsha... Unë nëse s'kudzoj më të afru, më të thot e vejshë, di e si t'ka bo të fola i Ilirionit. E këmë bo video në së dhe publikaj, e ka ura në gjasht. Dëm tak, lënë supi. Mirë o shumë hajtë, se së të mani. Harim, di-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 
Jam të vëzit, u knaqa të të ngu. Ani mirë, vëzit, kështë të i tha. Vëzit me kujtes të shtuar. O, mu ka fi, ka u ma. Qik, qikirësh, faleminderit. Edhe që shtë bëni në i pyti, unë e për ka dzej. Mu ka fi koma, jo ndryshej krejt në gjyra. Që si mes me kone jem ja he. Kë jime si një jem qes, si një jem i djas. Kuku qa u bo me kit fëtë. A o qikita? Kja o qikita tjetër. A o qikja qikita tjetër fa fëtë profilin. Qështë ka me jemi mirë si drita, Orhan, faleminderit. O qikit. O mu pi koma bre. O koma. Që mu ka vërdhau koma. Mu ka buke i damor. Që ma koma. Qa e gjithë, më resh me kone smut për i zemë. O, filime. Shpi jo më rrasë dhej po lyna që të ullë. Se qëre, kështë dhumen se kam për me bleja ta. Veç anë i ka kona u ta e ka aja. Nuk më nxënë dhumen me post një asim më ly. Se i kam pak shtrotat e mdaj. Qa ki me vesh, nuk po di qa me vesh. Qëto i kam do komplejte. Së po di a me vesh atë të kuqet, qëto të bardat i kom pas, qëto gjelë bërdat mu kanë bo bajat, e qëto të zezat mire. Për nuk janë pe gata. Që kom shti qibet. Që me qonë të atë ti. Zejtët. Kësët kuqët.
pa ku ka frynë jashtë. O, që të dzejzat kjo e nolta fërtë ngusht. Të kuqet, të kuqet. Jam e sigur që të kuqet. A të lyk bus të kuqet. Sët. Ku e kam bish kuqin. Bish kuqin... Qërë. E bujnë ose të bus të kuqe. Se i nga të kryta. Nuk janë, nuk i dela fot i kërë që ti në s'ka na fatë. Mis dozi. Dozi. Mis dozi. Ha ha ha. As flëkë si këmë nëri që s'kër gjitha. Edhe shumë mirë jam. Po që t'i baj me t'kaft, që t'i shpejt të tak tak. Fotja. Qështë qërpek që të shibaj të li bust. Më kanë bo me bishkot. E vëllai dajeti të bën mjut. Për i dajetin sën ju garantaj. Edhe qërpik, edhe shkum. Jeta, faleminderit.
që kja qërë pe këbehu shumë e mi. Halës të dollë në shqitje kjo e mirë, kështo. Se njerë, pa ja po e fejkset, na nuk i qesëm në shqitje. Sëni kanë qërë për këtë drejtë, që zdi asë e me ku nota e me. Ishtë kanë shpje e vraset së pëtaj, zgudzan asë me prejkë, mi gjeshtë vogël, zgudzan. Pink. Çka pink? Busta? O veç milja din me milit ku që se unë zdi. Pre që sa shë i fshi? A thete mi fshi? E në regullo. Vesh të li që sa qërpek? Që mi qërpek të drejt, si lyta, si lyta njejta. Ishtë lyna, bus, ishtë lyna. Koko. Menzi po fshika kë veran. O veç milja. Një me zërë ngërëk, ngërëk. Veç milja dhe në me milit ku që jam. Pink. Qysh bre pa kontor, qysh bre ashtu, qysh bre kështu, unë e lyna qysh duhu, unë e lyna për vejti. Shqy që e ta kini parasysh se
Jo, dini që janë ato pajisje, se onë se dihet. Kontura, që kontura, ku fizimi vetla, e jetë më re. Unë s'kam ku mu vënu. Ka jo, ka dy tre sahat. Kap, lyjo, është rap, tap. Ti lyjo edhe pak qërpi. Kam fobi mi lyjë qërpi. Ti mërzu në i bukurësat. Vishë të shkirë gjë me kërë. Uzat me se ba. Dëmë ta këllu në supi. Prit edhe këtoj. Edhe me këtoj bojna pak. O, Berluskan, e gëzuni, faleminderit. Berluskan, cilat pëjtë isha vë mi vesh? Se tonë ma banën qëtu, shkëllu busë të kuqe. Kumbret kaltrën, kaltrën o visejtër. Që unë i porin skejle. Që më pisha? Qëto janë komplete. Këto të pushtat janë gjona, kështu interesant. Këtu njejtë si që atu, edhe këtu janë gjona. Vitë se këtu si kësha vesh. Këtu janë të mira, po dyqysh ketë jashtë më dollin. Vishë këm bli për jeshi. Vishë të mi mojtë nërma. Qëtu më kanë botë lësëm të i vesh gjithë. Edhe u më rrinë te për fartë. A i veshë që të s'ka gollë. Ti latë që të. Edhe që të dzejzat. Janë të mira. A mi veshë, a mi ble. A mi veshë dzejzat. A që të gjelbërt. E Berlusconi që bëllëtë? Jeta ju black. Zeza. Me shpar ma i që mi vish. Se kjo shumë është ngush, së më përthëkue. Me shfar majitë, ju lutën. Me majitë të borë? Borë. Okej. Ti shukën majitët. Majitë, majitë, majitë të borë. Dua ta shikoj se qëfarë. Me vesh me një kra, nuk më duket për e qasojna. Kështë që morëm një majit të borë, të borë, të borë. Qëto, kja rrinë mirë. E rrothë paka. Dëmëtak, dëmëtak, lënë supi, dërëzë trupi, shkë, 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 shkë.
morëm pajisjet e bardha. Po, edhe patikat e bardha. Apo më pret një dy sot në rrugë? Plaqë, plaqë. Ati a lofi ju kin qil me morë fri. Se kur për më shilli, po të të na... Po më vja kesh dhe qysh. Pritë, me vejsh në shpet. Në lënë, që shka në regull mas më dëtë? Po, sigur. Mije, mije. Dëmë tak, jëmë supim. O, dhe ojë, disha me vejsh trenirë ka në. Trenirë ka kësha nejë. Që një mosë që atje e dzuni një minë pa sharët o që ko ike qërë prejtë dhe me tërë ike pa sharët. E po, shate ju gjuhë sukër arusha. Vish ka po kështu. Qkruk. Edhe që ta shumina po kona për tuk. Ola, ola. Prej sali se ku. Edhe që kjetë kjetë së për rika, ola. Arri qështë? Falo, bëllëfërt. Oh my god, kërë shë vitën. Arri që shtë a ju, a? Hajt, hajt. Hajt se për jam arre i qifën, hajt. Dëmë tak, lënë trupi, dridhe trupi, arim. Jo, jo, s'pela hopon, ja, a për dënë më më dëkë mu e tulli këtu, a? Ju zemër, sober edhe një një mujë që të dishka, dhe i ka të ture besej si bon apet. Mosë bofësha gole madhe. Që, a një mënuna me më shifë tulli në të dëkë, ja thët, shpërthëkaje, bëllë shpërthëku, që? Qa për dënë ma shumë? Ti që të virë se që të vend vejke. Para me në. Së jam të mojë që është. Jë dhashtë të që kjo është ngujë. Vish kur të kësen pullat që që rrën.
A 5 për sekund, a të maru qefe, o i shtrig. O i shtrig e mollit, a të maru qefe. A të maru. Ta shpëm rikas për sekund. Se për ime shumë e ngu, shto që kja. Se për shumë, se isha me mor një numer matë malë, së mbin këtë të pusht, a të mbin shumë gjantën. E për që ata, panda falimderit. Ti më thë qarapët e bardha. Asë në qarapë e lëme. Kitë pa lëme. E zdo të të ndrej qarapët. Ka ditë ripo, ka sotë mëj. Si ti baj. Pa denë, se ka njerë më dohë se shkeli në glotë të njerës. Në glotë shkeli. Me qarapët bardha tak. Shkeli në glotë. Pa pritë pa kujtu. Hello Zeko, traktori, faleminderit. Pa pashare pa, shkeli në glos pa prit pa kujtu. Se kur për një shumë pullat, pa shkeli në të pija, atë të shpija ku kina jetu. Qa pas në... Flakt, së di flakt. Qa me e bo flakt? Klokt, veç i krej e hajt. Qarëshof ati këmë qitë më lo. Se mi kanë bo pa lo. Ja, prit të adish njerë që ta, ti krej e flok, së smuj me që ta mi krej e flok. Se po dhe, që shtu me që dyrën, së në që i ke dyra. Ushti doj për mi desë, fletënje. Ja po kështu më në këshur ka gjatësu, viq me i ka së të barë ka dhe... Si Van Damme. E bërë... Berlusconi, ta po shkë mintin. Ma ki shkrujt si Van Damme. Qyre që më ka po pej buzve. Pej flagve. A ju fshi kolaj. Mire, faleminderit. Po mbin shumë të letë. A, ka vjesht a jena të shku, më së mëra ka së malësura. Qështë? Nësë më rakës për atë punë. O, rushiti, falem derit, kështë të të po o rush. E, që të i kam pumat. Që të nuk shkujnë, 1000000%. A ti më thë që të najke? Që të? Koko një mizurë. Që të nuk shkujnë hitë se janë me të kremt. Që të najke të me... Që të najke të bardha. Kejtë bardha janë. Dëmë tak. E lënë supi.
Jo, bëj që t'ju pak ma të nolta njerës, se me vejshë ato tjirat. Qërë, qërë njerës. Qëtu? Ta që shtu telefonë. Që pu, mami ka blini shu që jem, ja, e Gjermanis. Shumë falim dirit pisojnë, no? Mirë. Edhe që të mi ka pas blini shu që po kërë si këmë ma. Që. A mos që të nuk më shkurë, se këtu janë dishka me të portokallë. Edhe atë shuqen e përshëndes. Ti mi ka jep edhe që të dhe rrat. A di qysh? Pja futu në kështë, moru da i sënin. Edhe vish pi krejon të lëk me da i sën. Jo, mu mi ka bli mimoza. Shuqja mimoza. E falenderoj shumë ja o zemrën dhe në bërthon. Qëto për marë? Kukime. Nuk po du asë mi drejtë, vish mi krejtë, lë. Hello, a je mirë, mirë, falem e ndirë. Po ju si jeni, si kalani, si shkoni. Shikoni si janë po, shikoni si janë bon. A është mirë? Mirë, o s'pi në uci ma shumë. Allah shumë flëkë më ndi. Zëtë hajrë.
Ju njerës, Dajsonin e kam dhuratë. Muj me jo thonë se shumica e senave i kam dhurata, nuk i kam ble vetë. Një shoqe jemja, e zvitrës ma ka bo dhurat Dajsonin. E përshëndes thëmë, është thëmëne. E përshëndes shumë edhe i thëmë faleminderit. A unë për vete një sen ma të shtrejt që e kom gli, një të në të. Janë një për Puma Nike, 114 euro që e kom gli në Zvicër. Sen s'kam, diçka që kom gli më shtrejt. Unë jam për sen i thjesht. Unë nuk jam fort marakli sen e të shtrejta. Blej që shtë të isha, ka 5 euro, ka 10 euro. Nuk jam kështë të femen që hargjëj sene, i hargjëj porët për sene pak lidi. Kështë të kërdat me shëqni, kam qef me hargju, se shëqnia o shëqni. Nuk ban, për shambull, gjithë shëqni me lo me pagu. Asën ata si lo me pagu, asë ata mua. Të drejta të barabart. Unë, kër jam kënë në shkollë të mesme, me një shuqë të temë, fituën. E kom pas klasë dhe jena shuqë hala. Unë për vete, se po dalë që të jashtë, ta më shëllit dhe rëmë në dhume se është pa postova. Unë për vete, në shkollë, me shuqë të temë në gush, na gjithë mund kena pagu bashkë. Aja merë ke borsë. Unë që shto, ka njerë shqitësha hekra, bakër. A bëdin, kur am kone vogël tash, nuk ke shumë qaqë. Edhe shqit shumë hekra, bakër, me vlaznit e mi, me as drejnin. Shqit shumë biciklat preshta. Elementa, po. Po, normal, atëra s'kena posë kërkosh. Halo, e vogël jeti. Po zemër, jam e vogël me një zemër të madhe. Qëre njës, jo, për shembul dhëtë me vlerësu vetën shumë, se cili për juve që është në shërahat, i ka të natë mira, shëndejti në senet, ju dhëtë me vlerësu vetën sa, që me thonë bre, sa, o avdi fëllë bre, pritë se s'po di që shme thonë që të fjallë. Sot po së njeni në shpijërt, apo këpëtan? Ju dhëtë me vlerësu se trupi ju ka miliona pasuri. Kërë kishen dejtin e ki tanat, leja pikë. Po valoj, unë për vejti, ka njerë kërë dëshpru në për jetës, thëmë, pëse mërzik në anë në pa lidhje, i menej shumë sanë,
Se me zhdit në validhje, nështë zuti e ka shkru me më mordë sa në ka dal ju shpejt, se sa në të nuk vinë shpejt, kur gjoz vjen shpejt. Edhe kështu që e shëvitin sa e posun jam në shpirt, e nuk manin më, apo din, nuk më zhdit në përsen. Për e mënone, so vlej, so pare është një zemër, një vishka, një... Guja pite të hongë tyja. O, s'po gëzë me hongër pite, o i shuqe. Ku ki me shku? Valo, i dishta me shku me ableqë aty në drejsa këtyne thmive. Po, se kam kirin dhe i dvje vlave. Se u shku me a ble libra të fmive, fletëret. Nëjse fletëret ja kom ble on, e? Po u shku me a ble libra. Kom ka do të njyra jeme. Kishin më morrit dhe i për vithri. Guja baglov të hangë. Baglov, unë e baglov. Pasharëft, umën guja baklov, e makaruna, e laknur, o zët, ani dje ka si të mami laknur, po së në hajsha bre, nuk më isha me hongër. Jo se kuptën e jetën time, private, se jam duke injëruar laknurin, duke injëruar bakloven. O, kum hongër pasull pa bëk, a dini që o kje pasull pa bëk, kum hongër. Hongër kum hongër, me ta je vish me kërku pasullin, a është me shumë vigit, aso... Romolak, romolak. Ata shtina o ishe në lajth. A me shti o ishe në lajth, a e Duna James. A e të këqyri apë ma pranën. Po, mashallah! Nga ku të kam? Që shqibre? Zemër, që si po kalon? Mirë, mirë, që si të u ka shpija. Qëtu jem të nona në Gjermani, jem të e në tonën, të e në tonën këtë e në apë. A në mirë, shumë, që shpo kalon? Zemër, mirë, që? Mirë, mirë, si drita. Kaj të u bëma, këna i sen të reja në sen? Sen, vëlla, me dhjithra, ka te, apo dhjisha? O, në vitë sa oliva, porëzit. Po, a? Po, në lina shumë, më në qështu. Qak, qak, tëngë. Po, do në pak më shetit, unë e pëtë gjenë, atë në jemi në TikTok se ka të unë gjithë, aja minja, atë në mine, ko jam në, Hulja. Se di, vëlla, në shta e një me po. Po, e pëshe, a me ta më pëtë shpër shpër zatit, më pëpojnë një vlog. A një mirë shumë. Suksese. Në zemrën, ti zemrën kërë e sen të re? Se, vëlloj me dhitrëm. Po. A i dalë në Prishtina, këmë një? Jo, jo, shpi jam, shpi. Nice. Të ho zemrën, të ho. Sina, kësina lujtë më përë? Hej, e... Në do me, falë. Më si ke qitë filter, se po duke shma zi. Jo, vëlloj, s'ka filter. Qërë këmë hikë, qërë? Nga anë. A? A nështë a je konë dejti, je rëzikë? Dejti jam kanë. A, oke. Dejti po falarion për shkoj gjithë Kosovë. A, një mirë. A, në mamë.
Mamma, il sole che ho zemre. Mo' ti dimmi... Nuk e ti ka pas kina i sa, së ndës kam i në TikTok, sash, ja kum një s'ka pak. Mëra mi herë kuj në kina lutin, në kam me ojshë dhe me besën duket, dhe me kanë, jo. Po më do të Jo, shumë. unë tje, duket, unë tje në kanë, ojshë e kushë kanë, në di kushë bro kanë. Se di valla se moj men. A je martu hala, a ju a? Jo më qëfartë. Sonë, valla. Kis me të që dijet. Ja, a. Ja, sa më ka mundësi me të vitja marrë lojë majësore, se kjo e furtë është. Ta së kena shansa e mujtë. Njerëz, a ka mundësi me më me marrë të kështë lukat të lullin, njerëz, ku harruaj me i lukë lullet? Ah, njerëz, më falë, ku më harru. Sa mirë po të livja, shë në zdi më livë si te. Ja, valla, unë e të lukë, zë atë e të mirë. Që të mirë, të mirë. Kismet. Po, valla. A si në zë atë e të mirë, kërë me bëni di detë mirë. Bash. A po po, a të shkru viral, unë ti bashkë në vide, pas që anonën. A në të që shi e gotën e vëgjën. Ja, bëllë mirë, jo, kushta ka i në ti, vëlla? Se lukë kom temën një, pas që anonën. Faleminderit. Kushta ka i në ti, se bëllë mirë, as e donë kërkujnë atë keqen, as... Ja, las, të më shkru Pra, menja për anej. E... ti, Malësore, qenë për qenë të ti, asë që e danë kërkune të keqë, asë kur së të kom një fjallë të keqë për gojë së tonë, kur, një. Jo, lasja du kërkojna. Dëse e poshë, atë përshka të vitë e martu, se e poshë një vitë dhe të vë, a, po dalë jashtë me një shokë, une, a, bandira, kjo, Malësore, për këtë shëru. E në fund, a e po e vedjen, se ke po dhe në fund, që ta? A, për që ta, a, ti qëtë i ba një shëru. Jo, se kom pa. Jalla, se pas ke po dhe i mën. E me besën e zati taj dita. A ke Po, pa. vi sa të ero kërë kum njëk një herë, mo kur. Por e kom njëk një herë me kërë. Po, e shko të shku në aeroport me morë blejrë të na zdi ka, një shuqet vejtë. Po. E tani i thash, o, këtë unë plosë së pujë të ikra, a mo aja së po këqyrë ke asen, i krytë që shtë përpjit për mojë ke, unë në spirat aja së këqyrë ke, dej sa i dule alo dhe pak për porë. Fale ka kujtu për njëk në e kushtet tje, din që në gjinja, njëkin në për Kosovë, katenash. Valoj që me t'ka dhë drejtë, unë e ka të shkëj, unë sfirotin njerëzit, Se se më të unë atasë, një. po të njohin. Po ani, gjë nërmovle është me sfirot njerëzit, dhe këse krytë, Sfullin i full që shia je mirë dhe dhe tung. Alla hile marësore pëse së pohem Big Brother që si vjetë. Një me kam, se halo se janë marë banod. Allah i zi. Ja më rëse pi blinë në Big Brother e tani. Se vëlla kështë shku gati, që je dashën e mirë, kështë vitu bila. Ja, ta është tretën pjesë, s'pe bajmo me bli, s'pe tutën. Se dy pjesë i kanë ble, po tutën tash se s'pi këqyri në gjinja, tash trejtën, amot për një metë kështë hiti mrena këshin këqyri gjinja krejt, pas që anonën. Allah se di, unës... A kështë mujtë me nejtë 3 mujtë ditë? Po, pa pik probleme. Kështë mujtë, po vëllë a këna që shatë të mrena. Në një person kam me shku që atje. E tani kam që fillon me shku, po nëse blijet... Ja, tash po të putut, tash tash po blen ma. Faleminderit njerëz. Hajde më thurat në lojë s'ta ka. Allah i të di. Ja, ta ja tash po gëzojnë ma vallahi, se dy herë kam bën, që shto tash pje, ka një tuta se gjinja ma spek po i dnoën gjinja normal, çu tash po kanë thurë çu do këtyje me votut di kan ton 3 muajt. E tani fiton dikush tjetër. Normal, gjinja vjen në atë gjendë. Po valla, me ko që zbohet kështë fejke isha shkua. Hajse, i tha ma lodinit dhe të shkruun. Valla, ishë shumë knaq, a po njerëz, mi ma sore amrena, ishë shumë knaq, ma sore, o, ti djallë, mos me nerva. Amo, vish, mës let me nujnë ata që prej ki najsen me dëgur. Unë vish najsen kështu Me fshinë se me gatu, mësë le të më thujnë, bile, se shtekësi e i
Helmë i gjitha ta, Na s'ka. më shkua për një me a, a më tjerit gatun, më i durmi di me gatu. Alloj, zdi me gatu. Se? Të mu gjithë nga romi rullat. Sa me A më bërë. lopë s'ka atë. E skolja për di. Shkreta ti rulla, a më bollë mirë, pse? E me miel din, lovën. E që shdi me mjel, tek si ku më rru di edhe me mjel. Du me bërë dhe një, unë tash një video, ti mi lopta, din, du me këqyrë në farma me shku, edhe në komaraka, ti kështë me bërë një fanja, din një video. Oh. O Jack, a mund shpërëm një të gjive malësores, please? Se, bashkë këtë gjive malësoren se kam kërkan. Gjia më kanë arë tre Ferrari. Bëse, une pej se jam i Ferrarit me si ale si këm po. Ja, vëlla, ty të vinë shpesh. Aaaa, që shbohet kjo? Ja, seriozisht e kam se jam të i rrallë. Rallë po jenë tash, ato ma mirë bre, unë kom një kohë, kom kohë, një ka njëherë një shpesh. Tani kom një kohë si heq. Jo, la pjo shë një sekotë e shtotë të nejtë. U knash. Jam të shumë të Nusë mami, funë që ta. në në kohë, se jam të i po dësen e kështë. Me këtë bo menin po një shpesh, se po qartë, ta ke baja. Ja. Aja Shqipnis, këtë bo menin. Ashtë a këm po kështu se kështu me emra si një qa. A, aja po qartë, shkret po qartë, bëllahot me tjere. A të zani unë po rria të po barë fanjë. E ma zonë të të më kanë TikTok, për një me, këtë bëjmë TikTok me do njës të mirë, për zonë shkurë në tim. Që tash me di me kanë, ja, qartë. A po të më kanë këtë mirë tani s'po këqyre të live, ti e din. Po këtë vikina 140 vjetë, live 130 vjetë, a më kështu këtë bëjmë i gjenë qartë, po shkon live i gatë, a më e nuk, a e tash mu s'pëm shaun, a më, të shka bana e me giftirat e vetë musmanin, ti e din. A ki po me Aisha na kishtë qitë video mu, ty e mu e profilë të sajna. Ato tjetërin, ashtë Ka e Aisha. fun. Ka e lidhë dhe bre, a kom i nautë kësë sene. Ka fun për mu keq, a? Jo, valla, ty të shqitë. Pa, ka fun a i sen për mu a që jën pas ka qitë që dihën se kom po. Në për vetë jo kom pa, ama nuk dhja, aja po thotë nuk e gjithë e sajna profili, ama zbesaj, valla. Se në 25.000 që do vera i kishë. Se di valoj. Kjore, kujbesh e shë. Wallahi. Arushan, faleminderit. Këto bre po bajna, po që presin këto, me në gjizu, dak presin të në ditën. Njerëz, a kam t'i kam e të qitë gjive mbre? Ti më duket e ki Ferrarit vis në akshan. O, i anë akshan të unë hisë majtë, Unë masin. ditën hi vis lyna dhe dalë për Po lojtë, në të një ore, në akshan hi luj. Po, luj, se ditën, edhe në ditën të kuj pa parë, zi kështu luj, të me qovë lajfin të shtishtë me të në bre, ama ditën në hi luna, ose po e gare, hi për qefë, ama Po, ditën... në i vejta këta, i thasha me a qua ojshë sa e dunës, lojfin të të në dunës, e të qua. Po të Sa mirë, kjo. ne më në krejtë bëja, po të mirë gjeni. Rizja, faleminderit. Krejtë faleminderit. Njëz, a ka mundësi bre me gjujtë e kosh? Se më qaj zhivin që dyherë me thurja. U më la me gjishtë të ngojë. Ku jeti në Kosovë, që tira ku je? Zemër. Akun, valla. Anë ka tonë. E ta është më parinë të Prishtinë që a ke bo me ta, e ke lëshu. Bosja. Kos King, falim dhe. Maru e të i liqa të foqe. Shumë vlosh. Shumë vlosh. A moj mje pëtë okësh, valla, du mja ti. Ani, po të përshëndes, unë e po. Lofsh mirë, faleminderit shumë. U, nimi. Më deri krejtove, tu ju Edhe dua. unë e tjove, Ok. tonë. Sarë për të dalë që shtë pilloj, fit dikujna po hiken për komentet. Në të më takë, lënë supi. Amir! Wait, let me raise the voice. Malsore? Amir, hello! Malsore?
I miss you. I miss you too, man. You look so beautiful today. Look what I am wearing. I just screenshot. Please. Screenshot. Prit brez, s'pum del kamera, mirë mërë. Hajte, screenshot. Okay. I will show you around. Look, I am sitting in a place nearby. Wait, let me fix my phone. I will walk with you in the public. It's a public place where we can walk and do sports and everything, you know. Wow, beautiful! You should come to Lebanon. Habibi, come to Lebanon. Come to Kosovo! How are you today? I'm fine, me, makeup, tuck. Finito, life. And you? I have like a sport competition here at 6 2 hours. Yes, I am walking, but it's hot in here. What are you doing tonight? Hala gala, hala zozo. Me, night, life. I look, Amir, no, hamam, man. You don't going to a party? No party. Bravo, good. I don't party. My daddy. يلا يا جماعة أربع ورود ها بكل التوفيق. Thank you يا كامل حبيبي. Yes, نورمال. هذا كانت الأولى نياز. لولا is rose. Yes. لولا. Spanish لولا. You should teach me your language. I will try to learn it faster. Look. Yes. You say Aye Mir. Aye Mir. Me, I say Mir. Mir, it's like, how are you? Yes. Ah, nice. Aye Mir. Me it's, say good Mir. Mir is good. Pote, and you? Pote? Pote? Mir. Mir. Ya Umri, ya Umri, ya Umri. اتعلم اللغة. اي مير. اي مير مير. You say بوتي. بوتي. مير. بوتي مير. بوتي مير. Guys, you should teach me it. يا هنمال سيد. Write in the comments. يا والله يكورزيان. Thank you, Zozo, يا حبيبة قلبي. Thank you. Agnesa, you should teach me, okay? Okay. Potemir. Ajemir. Ah, Habibi, thank you. How do I say you are beautiful? Ye bukurusha. Oh, it's hard. Ye bukurusha. Bukurusha. Bukurusha, rosha or losha? Rosha. Bukurusha. Bokuroshe. Amir. Malsore, Bokuroshe. Oh, faleminderit. Albanish, thank you. Faleminderit. اكتبوا لي اياهم بالكومنتات هول. I should remind them, ها. I should write them down. مرحبا أمر هلا. So I should learn more. شو بدي اقول لها هلا؟ اعطوني هيك جمل، ساعدوني بالكومنتات، help me. بوليس if it's not true لازم تليفون تاني نترجمها والله. أحسن. يلا يا جماعة we should do it, huh? لا. All your fans now want me to say words, but I'm afraid if they are good or not polite. Edhe ka si rrelat për vizlojnë për i malësëvrës.
يا حبيبي وينو وينو الغالي وين الدعم وين ري لا no good if it is good tell me it's no good you don't tell me to say it okay on the extended time okay oh my përshëndetje I won't say I only Malsore what she tell me to say I can say if not I won't say it kaçe pat so you guys should help me let's play one more بس تفتح الجولة كبسه بس تفتح الجولة كبسه شوي دبل تاب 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 باي اما چاي بره مالس نوري او سان سان سفر او سان سفر او سان سفر او ما شاء الله Malsore. Hey, Amir. Nëse nuk dalin, nëse ju mita. Oh my god. You look I love your hair. Oh, thank you very much. أي لغة ما بعرف. Yes. هلا اوك لوك اجا موديل واو Wow, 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 wow. Wow, gorgeous. Very gorgeous. Abul Fawaris, ya habibi. Babel, I'm not on the word. Lu, what's the name of the word in the language? Habibi. Hello, Jack. One rose. One rose. Hi, David. One rose. Yeah, one rose. Why not tuta? Why not just my idea? For me, you guys. راح يتوش اللي دار الله يعين الهام. في كلام. دياب يا عمري. اليوم دياب بيجي لعندي بس ما بيدعمني. رورو كلهم مبارك. نينا فلمندي حتى التكبيس وين التكبيس ما في الا زوزو عم تكبس والمشرفين طبعا يعني بويو فلمندي لسام والله بويو نانياس يا Do you like Mansoore? Yes. Mansoore is... I like beautiful ladies like her. She looks elegant. I love the suit light, you know, and the white. Yes. I like your smile. Lindy Fawzna Jawle. She is 1 meter and 50, 1.5. Yes, I am 1.7. so we look like a perfect couple if I am next to her. Tap, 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 guys. You shaved your hair? Yes, I shaved it yesterday. Only here, yes. ما في الله يمكشر هلا على اليوتيوب ما بنا هيك كيلا I am 33 years old you be a man من طاما نعيم الحبيب الله ينعم عليك يا حبيبي هلا
بيتي تش فورينيتش زوزو يا عمري شو هذا كل التكبيس اللي عنده هو؟ هلا نفسه هم هلمتي ماما البينين تكيمي الشعري ما تندرش ما الله ينعم عليك يا عبد الغني يا حبيبي. هلا على كل شيء هي بتعلمنا اياه اكتبوا لي اياه هيك على نوت مشان ارجع انا اتذكره انا بنسى. I forget write them down. نيرز صدق ما بوستو فيديو ما موريتان تي كاكو ليريون ايش كاني بن ايش كبني تفولا موريتس نفاش انا نسكم غدوب مي افرو تي في ايش بوش فيش شتن غات اسا ده بوستاي نورا جورج فيديو ان كوش داني ما با بوغو يا حبيبي. والله I don't know what did you said يا SA. Thank you Amir. Bye. Have a good day حبيبي. Have a good day baby. Bye. Bye. حبيبي انو لله لغ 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 كورتا بوستاي فيديو كني مي تيك توك ايشا اي كوم تشيت ان كامير ادا ام زوتن ادا فيتشن ka tha baby baby shitrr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 
Mami, Hoje de cobertura e vlavia, mas se só eu não chego. Agora já estou aqui, rindo mais um benzen. Ai, tula, é? Já estou bastante, estou a aprender aqui, rindo mais com o perpristinho. Oh, patriot! Patriot vetoraj është menaxhiri jem. Për ndryshe, kushinit e interesum për reklama sene. Pun këshirin që ata kushia, ko kanë me traktar. Se une me syza nuk dalun, a që jam të i këshira, po këptani? Se une kam kryt ka telefoni. Hej, njerës! Qa thëni me bo unë e një vit... O një traktorin që i vajja njëck... Qikë patriot fetaj është menagjiri jem tash e mas... Te interesuarit për reklama, për videoklipe, për... Qa da, mund të interesuarit të menagjiri jem VIP. Edhe shumë sa në kanë me ordhë të dini, se njerës për ju kalëzaj shka që shtek, po shumë sa në do vinë. A i mirë, mirë si drita, që, si lullë që lullëzën brenë pranë vejërë, që ashtë të... Jem të ekshurë që ta kalamaqë, duna me kurë. Duna me bota në një video. Mashallah që i ka ma e mire TikTokit, faleminderit. Oj, ti sa kilogram i ki, 60 i ka. 64 i kom pos. Unë jam ajo lullja që... Që lullëzën e vejre dimer, qaja jo. A dina ja pak si o është rajt. A kime him Big Brother, jo zbesaj. Se di.
Ai beqare, po. Beqare e dashuruar më rrezisht. Par jetë e pa drejtë. O, oh, Bek, faleminderit. Njerë zënë po dalë e një jemi. Ma bëni follow kështu mko, follow me. Edhe ta ne ka ura në gjosht, e postoj vidin që jam kote Morica. Ne që pitha Moric se bolë është. Po me si ju ka me t'juve Moric, Moric, krejt, leve, Moric ka me jopa. Prit dhe i vjen kiri. Po në dishta me nolë, la i vjen e me thirë, me vetë ko është. A je Prishtinës, jo, në jam e Komaraunet, Komunës Drenosit. Hello, Lubos! Mos bërtit fëmive. Sarë ta lypin. Me telefon shpiz të re. S'kena telefon shpiz, nasi në Gjermani, atë telefonin e shpiz. Ja, na, jena, shtë, me epkë, me volat, se... Unë kam numri në epko. A ban me fun. Fal. A dan me hi Big Brother. Si dihet jetës kor. Si di. Jo me se tani po thujnë ke morë fanë për neve. Shqy pas në syzat me shkryjnë në bë. Kurse pas në ditës. I kun vënu zisa herë. Në fërë komedi. Në faktë ta marrën fan për teje. Bejta. Je bura po grua. Po shiko, po të me shikosh nga brenda. Do e shikosh se qëfar janë. Por 1000000% nuk jam grua. Si thë kja i djoli, si ja bëjshin ati djoli, ta je bosinet. Qashtu edhe kjo mua, a je bura grua. A do të kalzaj, zemrën. E këqyre që shjam. Habibi anune, diririririririririm. Kush ma ka i nati, i dol ti thoti. E kur nati deli thoti, zoti are boft. Ka mujt me nejt asull. Aki, nona, baba. E lam dëri lapi për e njës kërrejt i kam. Edhe jina kejt gjall. Shë nësh, rahat, nuk kanë kumë për kur gjon. Tanat mirat, i grojnë punës, vlaznia, baba, une. Edhe që shto.
Ku je qenë detin së arek. Kishar vlovi jam, ka le një pikap. Nuk i ki krejt. Po, normal që nuk i kam. Ka i me qode. Ka sheje shi që i knej. Normal që nuk i kam krejt, se mas pori se kam njeri ju në doshur nga të vetit. A i gjin dhe të larg. Shpirti vetër. Se e bëj një zemë. E kaj ti e komunës drenauset. A ki frajerë një qënë herë jam të dvejtë. Zinë nëse kam. Haj, që apë jo interesën juve jeta private, veç kur të më shini se u bon anuse. Hajt, unë e ma mirë s'po kalëzaj, s'po fulli. Erdhen ditë, erdhen. Veç kur të pëkallë. I bia nu në lehelli, lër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 
Hej, po ju përshëndas, kaleni mirë, po që keni një mbrëmje. Qëre, të këshyri që so jam hilaj, që një uër, ju veç 100.000 loj kam i keni bo. Hi mbrëmje, që se baj për gjysurë, për një uër, do nga mi bo 1 milion loj ka. Që se baj 1 milion për një uër, atëra nuk rri life. Duhet me nxollë lojfin njerës, duhet me nxollë, me bo ma happy, ma... Jusë për mjep njerës vullnet me nejtë në life. As vullnet si jep një me nejtë në life. Ta njësë për ma mshilë zutë të gujën krejtë, sënë për fulë, asë për di që me fulë, asë që me bo e gora, asë kur gjonë. Shtë që... Qa me bonë? I da i ti të dish me bo mjute, ban pen, që ashtë të jërshet gjishti, edhe... Hajtë se bohet mirë. Tu gnimi! A i da ti da e se kanë me urdit e zëjza për ti. Tu në kalushi mirë, notën e mirë, kështu da. Amina, faleminderit. Faleminderit shumë krejtve. Ciao! Një më në mbremje, tëngë.